Kancelari gjerman Olaf Scholz është pritur me nderime të larta nga presidenti serb Aleksandar Vučić, gjatë vizitës së tij në Beograd, teksa Gjermania në emër të Bashkimit Evropian dhe Serbia kanë nënshkruar një memorandum në lidhje me partneritetin strategjik për lëndët e para të qëndrueshme, kryesisht litiumi. Por në linjën e interpretimeve pesimiste për pasojat e kësaj vizite dhe marrëveshje, ishte edhe Robert Bosch, ish ambasadori i Holandës në Kosovë, në një shkrim në profilin e tij në Facebook, ai vlerësoi se kjo ishte një ditë e keqe për mjedisin, demokracinë, por edhe për Kosovën. Dite keqe për demokracinë, Kosovën dhe mjedisin. Bashkimi Evropian kësaj radhe edhe përmes vizitës së kancelarit gjerman mbështeti qeverinë serbe që të lërë investitorët e huaj të shkatërrojnë një vend kundër vullnetit të njerëzve, për të filluar kështu nxjerrjen e litiumit. Litiumi është i domosdoshëm për prodhimin e baterive, arsye që veçanërisht Gjermania me industrinë e madhe të makinave është jashtëzakonisht e interesuar. Vučić sigurisht do ta përdorë këtë okazion, kurse Bashkimi Evropian do ta përdor regjimin e tij autokratik për të injoruar vullnetin e popullit serb. Unë mendoj se nuk flitet për politik, po për destabilizimin e rajonit, ka shkruar ambasadori Bosch.